Përshëndetje zonja dhe zotrinj, po fillojmë lajme të orës 13 në RTK. Në gjykatën speciale, sot mbat konferenca e 13 për e curin e qështjes në rastin daj ish krerve të ushtrisë qirimtare të Kosovës, Hashim Thacit, Kadri Veselit, Jakub Krasnicit dhe Regjep Selimit. Ndërka që zyra e prokurorit të specializuar ka kërkuar vazhdimin e paraburgimit për Kadri Veselin. Ishkërët e uqëkës tha që Veseli Selimi dhe Krasnici në paracitin e tyre të parë para gjukasit të procedurës para prake janë deklaruar të pafajshëm në lidhje me të gjitha akuzat. Kryministri Shqipërisi Edi Rama do të zhvilloj një vizit në Seline Natos në Bruxelles, ku do të pritet nga sekretari përgjithshëm Jens Stotelberg. Vizita është paralajmruar edhe më heret nga vetë Rama, Me sti dhe shefi të NATO-s, veç diskutimit për situatën e kryuar nga agresioni rus në Ukrajin dhe koordinimit të bashkëpunimit mes salatve, pritë të diskutohet edhe për një bazë të rejtë aliancës në Shqipëri. Më heret, Rama ka informuar se në Bruxelles do të diskutohet për propozimin e qeverisë shqiptare për kryimin e një bazë ushtarake të NATO-s në portin e rritë të durësit. Ministre e Industriz dhe Trektis Rozeta Hajdari në një konferencë për medje ka deklaruar se nga të dhënat e ofruara nga doganat, vrejt se për kunder që ka pasur shtrejtim të bukës, qmimi importit ka rënë. Ajo ka fajsuar edhe operatorit ekonomik që nuk përkan po mirë kuptim duke ditur inflacioni. Në shohim që kemi një dalim tepër të, të lartë, por sfarit i përmendi se cilat produkte esenciale janë analizuar, pra kemi pas për bazë analizën e qmimeve nga grupi punus, kërësisht qmimi i grurit, i mjelit, i bukës, i orizit, pastat nga gruri i fort, vajus, shimori, lullet djelit, qumshti, kripa e kuzhines, vezet, mishi, pulles, sheqeri, sapuni, detergenti dhe pecetat higjenike. Dhe për analizën e qmimeve lidhur me përcaktimin e margjës trektare, ne kemi zhvillu edhe njësër vizita shtek operatorit ekonomik, pra që i përmenda rjetin e shizve me pakit, sporë, edhe konsultimet e afërta me doganën, me auvin, me institucionet tjera të përkacim, në këtë rast me shoqatën e mëlezve për shkak të shmimeve të bukes e të tjera. Ndërkohë, Ministri e Industris, Ndërmarsis dhe Trektis ka publikuar limitin për qmimet e derivateve për 24 orët e arshme. Qmimi maksimali lejuar për shqitjen e naftës, sot në Kosovë është 1.73 euro për liter, për benzin është 1.67 euro dhe qmimi maksimali lejuar për shqitjen e gazit është 0.78 euro. Ndërka që Agencia e Statistikave të Kosovës ka publikuar indeksin e harmonizuar të qmimeve të konsumit për muajnë qëshorë 2022. Si pas këti indeksi, këtë vit, inflacioni ka shkuar në 14.1%, krasuar me muajnë qëshorë të vitit 2021. Produktet që janë shtrejtuar mësë shumëti janë buka, drithrat, mishi, pëmët dhe karburantët. Qmimet e bukës, drithrave, mishit, pëmëve dhe karburantëve, vetëm për muajin qërshor janë rritur dukshëm krasuar me muajin para prak të këti viti. Kështu ka njoftuar Agencia e Statistikave të Kosovës në indeksin e harmonizuar të qmimeve të konsumit, të publikuar të martën. Si pas asë kësë, rritja e qmimit të karburanteve a rriti në 15.4%, krahasuar me muajin maj të këti viti, apo 67.3%, krahasuar me muajin qërshor të viti të kaluar. Indeksi të rësishëm i harmonizuar i qmimeve të konsumit është më i lartë në një mesatare prej 1.4% në muajin qërshor 2022, krahasuar me muajin maj 2022. Kjo kryesisht është shpjeguar me ngritjen e qmimeve të konsumit si buka, drithrat, mishi, pemët, sheqeri, kafja, qaj, pijet alkoholike, lëndë djegëse, karburantet, shërbimet për transport, pushimet e organizuara, shërbime hoteliere, si dhe disa nën grupe të tjera me një ndikim të vogël, thuot në njoftimin e agjensisës statistikave të Kosovës si pas indeksit të harmonizuar të qmimeve të konsumit për mua e në qërëshor 2022. Rënje e qmimeve vrehet të këqumë shtidjati dhe vezet. Perimet, energia elektrike për shkaktë rënjes e konsumit në një ndikim prej 0.5%. Agencija e statistikave ka të reguar se indeksi tërësishëm i harmonizuar i qmimeve të konsumit është me i lartë në një mesatare prej 14,1% në muaj në qërshor 2022, krahazuar me muaj në qërshor 2021. Kjo kryesisht është shpjeguar me ngritjen e qmimeve të buka, dritrat, mishi, qumshti, djati dhe vezët, vajrat dhe indyrat ushqimore, perimet, sheqeri, kafja, qaj, uj mineral, piet jo alkoholike, lëngët nga pemet dhe perimet, piet alkoholike, duhani, gazi në 39,3%, lëndët djegëse, mobilje dhe orendi, produktet farmaceutike, karburantët dhe shumë produktet të tjera, thot në publikimin e ASK-ës. Ndërsa rënjët shmimeve vrejhet të nën grupët si pëmët, energjia elektrike për shkak të rënjës së konsumit, apo shpenzimeve të energjisë elektrike në muajnë qëshor 2022 krasuar me muajnë qëshor 2021, me një ndikim prej 0.2% në indeksin e harmonizuar të shmimeve të konsumit. në munges korumi është tyrë për nesër mbledhja e Komisionit për Integrimi Evropian, ku do të shqyrtohet projekt regulorja e kuvendit të Kosovës në aspektin e për putëshmëris me legislacionin e bashkimit e Evropian. Deputetja e vetvendosjes vendosjes Arbresha Hyseni Kryozi u thase në munges të deputetve e kanë të pamundur të vazhdojnë me punimet e takimit. Jemi vetëm 5 deputet prezent, prandaj nuk kemi uh, kushte për ta filuar mbledhja në munges të korumit. Në takimin para pra, kishin prezent edhe dy deputet të opozitës, cilë të lëshuan salën, duke qenë si janë opozitë konstruktive, letë themi kështu si që po e quajnë vetën, ata pengojnë shtyrien për para të proceseve që ndërlidhen me punën tonë si deputet të kuvendit të Kosovës dhe si deputet antarë të komisioneve për kace, pra ndaj në munges të deputetëve sot, ne kemi të pa mundur të vazhdojmë me punimet e kësaj e këti takimi, me gjitha të, me qenë se në kuadrë të rendit të ditës sot kemi që është shumë të rëndësishme për t'i votuar, një që është edhe projekt regulorja e, e punës të kuvendit, që është jashtë shumë e rëndësishme të kaloj sa më parë në kuvend, sepse kë proces ndërlidhet edhe me, raportin, me raportimin në raportin për vendin edhe me proqështjet të tjera që, që ndërlidhen me procesin Vajzdoj me informacionet të tjera. Qeveria Gjermane dhuroj donacionin e ri për forcen e sigurisë e Kosovës në vlerë prej 405.000 eurosh. Këte i ka bërë të ditur Ministri Mbrojtjes Armen Meha i cili i priti në takim ata sheun jo rezident Gjerman të Mbrojtjes në Kosovë në kolonel Franz Josef Nolt. Me këtë rast, unë nënshkrua marveshje për donacion me shtetin Gjerman për dhurimin e kamionve për autoshkollën e FSK-së. Ministri Mehaj shpreo mirë njojen për mbështetjen e shtetit Gjerman për të gjitha të arriturat e deri tashme të ministris që a i drejton dhe FSK-s. Pas rritjes së rastëve të reja me COVID-19, drejtori shërbimit spitalor, klinike, universitarët të Kosovës, Valbon Krasnici, kaftua në takim drejtorit e spitaleve të përgjithshme. A i tha se sot edhe zyrtarisht do të bëj kërkes në Ministrinë e Shëndetsis për shtimin e kapaciteteve të infërmjerve me tendencën e përkecimit të situatës epidemiologike, ne si shësë kjukë, do të jemi të përgaditur si që kemi qenë gjithmonë për të përbaluar eventualisht do një flëks më të malë të pacientëve. Tani për tani situatën e kemi të qetë, kemi numrit të shtrirve në spitalet tona dhe në që kjukës si lë dikon të 20-she dhe uh, ne kemi planet për menajgjimin e pandemisë uh, për rastet të cilat do të kërkuin hospitalizim. Ka mungesat të profesionistëve, si do mos në disa lëmi ose fusha specialistike, si që janë anestizologët, infektologët, pulmologët, uh, mjekët, specialistë të emergjensës, pra kemi mungesa në nivel të që kukës, fatkecisht nuk kemi dhanat që ka mjekë që kanë kry spesializimin në këto drejtime. Ndërkot që mungesat më të mëdhaja i kemi në stafin infirmieror, dhe sa i përket stafit infirmieror, ne në diskutimet me Ministrinë e Shëndetësi se kemi paracit këtë kërkes, tashme janë të njoftuar të gjithë dhe sot edhe zërtaresht do të drejtojme me kërkes. Me sa ne jemi të informuar edhe e Shëndetësis po bëm përpjekje që sa më shpejt që është e mundur të ponsoj staf shtes në veçantit të infermjerve. Pas i kjesë presidentit Sri Lankës në Maldive, protestuesit kam pushtuar edhe zyrën e kryeministrit, i cili u shpalë president në detyr gjithë të cilën protestuesit e kundështojnë. Protestuesit kanë thyrë portat e ndërtesës e Kryeministrit të Sri Lankës dhe kanë vërshuar në ambjentet e brendshme, dërsa ky fundit kishtë shpalër gjendin e arzakonshme. Ndërhyrja protestuesve erdhe kur Kryeministri Ranel Vikremesinge u emërua president në detyr nga kryetari i parlamentit, pasi ata nuk duan që ajë të jetë president në detyr dhe kanë vërthirje që të dy liderët të japin tërheqenë. Protestuesit kanë pushtuar edhe televizioni publik dhe kanë ndërprer transmetimin, por kryetari i parlamentit tani ka njoftuar se presidenti Raja Paksha do të bëjë marrëveshje për të dërguar letrën e tij zyrtare të dorëheqës sot. Ai shtoi se presidenti, i cili ka ikur në Maldive, e kishte telefonuar dhe i tha se do të jepte dorëheqën sot, siç ishte premtuar më parë të shtunën. Letra e dorëheqës do t'i hapte rrug një presidenti të përkoshëm për një muaj për të organizuar zgjedhjet. Një shtetë rëthim ishte vendosër në provincën përëndimore e cila përfshin kërë qytitin Kolombo. Presidenti Gotabaja Raja u largua nga vendim një aeroplan u shtarak i shoqeruar nga gruaja ati disa dit pasi demonstruesit pushtuan rezidencën e ti. Deputetet konservator të Britanisë madhe do t'i hedhin votat e tyre për ta zëvëndësuar Boris Johnsonin si udheqës partije e më pas edhe si kryeministër. Deputetet konzervator dhe të hedhin votat e tyre të para në garë për të zavendësuar Boris Johnson si udheqës partije e më pasi kryeministër. Pas në bëllje së nominimeve, tëtë kandidatët morën pjesë në një nxarje në parlament si pjesë e përpjekjeve për të siguruar më bështetje nga kolegët e tyre. Ata duhet të sigurojnë 30 vota në raundin e parë për të qëndruar në garë. Votimi do të njës në orën 13.30 dhe rezultati pritet në orën 17.00. Votimet e tjera do të zhvillohen gjatë ditve në VM në mënyrë që të zvoglohet numri i kandidatëve në dë. Rëth 160.000 antarë të partisë konservatore do të zgjedhin më pas midis këtyre dy të fundit, dërsa fituesi do të shpalët më 5 shtatorë ish sekretari i shëndetësisë Savit Xhavit dhe ministri i ri Rehman Kristi nuk arritën të sigurojnë nominime të mjaftueshme dhe u nga gara të hënën. Ministri e Tregtisë, e cila aktualisht ka numrin e dytë më të madh të deputetëve konservatorë që mbështesin atë, do të nisë zyrtarisht fushatën e saj tani. E sunak, dërheqja e të cilit si kancelar javën e kaluar ndimoj në përmbysjen e Boris Johnson, ka mbështetjen më të fort deri më tani duke siguruar mbështetjen nga ministrat e kabinetit Dominik Rab dhe Grant Shaps ndër të tjera. Kines kanë bjellë farat e bimës konjak të cilat para kanë qëndruar gjashtë muaj në stacionin kines të gjithsis në munges të plot të gravitetit. Shkencëtarët e Akademisë së Shkencave Agrikulturore në provincën Yunnan të Kinës kanë mbjellur farat e bimës Konjac, të cilat kaluan 6 muaj jashtë gravitetit të planetit tonë. Farat u dërguan me 16 tetor të, të vitit 2021 dhe u kthyen në tokë me 16 prill të këtij viti. I tërë projekti është dizajnuar nga korporata kineze e hapsirës aerore dhe gjithësis, si pasë cilës vendosja e farave në kushte specifike, si që është mungesa e gravitetit apo atmosferës, në zitë ndryshime drastike në strukturën e brendshme të farës, të cilat do të mund të jenë te të dobishme në kultivimin e mëtejm të kësoj bime. Eksperimenti po zhvillot në rajonin Fujuan, i cili është i njohur për kultivimin e kondxakut, dhe ko shkencëtarët shpresojnë se së shpeti do të jenë në gjendje të rrisin këtë bim me veti tërsisht unike. Këtu përfunduam edhe këtë edicion të lajmeve, falem dire që në ndoqët, miru pafshë.